Astăzi sunt când ești prioștă, Po mje mu kishe që... E, që kime aje? Që kime muti zani? Papik kulturë, e! Papikën e pikës kulturës, Allah, vetë njëra bëm pikës. O, kush u bëm e folë për kulturë, apa? Normale vetë te. Kush për bëm bukë? Unë e vetë sa në gjënjim, pësjash, më bëmë, se mu kam vetë për këto, anë kam vetë to për mu. Po normale vetë i bëllaj, normal. Në në që jem të e sërmojë. Me dashë me sërmojë, në sërmojë, nuk ta cilë për rota, adhije. Me, unë jam mirë drejt për drejt. Zama ja. Që të nësi njerë, ku të vetë anë që. O, ta zamë, rëndë. Së të këtë unë se. Si putë, se fakt unë se kjo lërgë është e vogë, kjo asë kulli o zëngë. Për që ato, erë dhe djetë e unë e si putë. Gjak, gjak i vogë, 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 gjak Bënë edhe një është të knuzi. Se e shumë e vogaj. Kishtë hi e shumë, bësëm që të kishtë hi e shumë. Zonë. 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 Zonë.